Në qoftë se nuk keni përqendrim, jeni lodhun dhe stërlodhun. Në qoftë se keni fryarjen e barkit, lukthit, po doni me pëlsit tak si një balon. Në qoftë se jeni me stres edhe me nervoz, e s'dini ku vjen ajo. Qështu ndihesha unë në kohën e fundit edhe kohë mas kohe, dhe pasi flas për gratë 35 plus, që veç fillon ndryshime, ju tregoj që une kom fillu dje me përdor uh, DX4 programin, me të cilin e rriti përqendrimin, e zvogloj shumë lodhjen, e rikthej energjinë që diku në rrugës o hup për shkak stresit që kena, mënyrën e jetesës, punës që e bojmë shumë, për shkak moshës që e kam, plus, dhe për shkak që dëshiroj që ta ruaj shëndetin para se mu smu, se kujdesja për shëndetin, si që kom thonë në shumë video të mia që boj për neve grave 35 plus, 40 plus edhe ma dahazi, uh, na ndihmon që shëndetin ta ruajmë ma mirë e jo kur smuhem tapa tapa, e atëherë valla diçka rregullohet, diçka nuk rregullohet dhe preventiva dini është gjithmonë ma e lehtë, ma e lirë, ma e mirë se shërimi. Definitivisht. Kështu që çka do që keni pyetje rreth pakos, rreth produkteve në pako, rreth elementet dhe, dhe benefitet që ti programit, e lirisht më shkruni edhe e merrni përgjigjen e saktë.